O te mu suka për mu. Me ty me ty se me ty e kam gjithë dufin e sot. Ik. Nga mjezi deri më. Ja kam zer tjerëve. Me ty e kam. Po të du fort me kam djenjë dhe nuk du të tullme, jo se du fort me. Po qa që e këti me. Zero në lotë për ty me. Ti nuk e kupton që asa vare, që a bën kota. Po qa do... Po jo asa kam kuptu që më vare, burë. Po e no, po qa do në dhjesh lotë, e no? Po qa do në dhjesh lotë? Sigur nuk të kanë refuzuar, na e gjithë na kanë refuzuar. Gjithë kemi dashur. Jemi mirë, po jashtë është ngrishe, jashtë ajo ikën. Ajo është këtu. Të gjithë kemi dashur, të gjithë kemi dashur, ne kemi dashur. Sa vaje, sa vaje ti valla. Çka ka jom shumë se ty e vore. Se zi ta bajon për veterinës, po jo e mes jam ka faqun. E di shumë mirë se mund do përdoret jashtë. Nuk e përdor kiçet, apo më vardorin jashtë. Do të thotë do përdorin jashtë. Do ma përdorin jashtë më. Do ma kthej figurën e keqe time prapë manjake kështu. Pse manjak? Pse për çfarë manjak? Ajo ka bërë 18 vjeç, për çfarë manjak? Ajo është për vet. Po çe? Ka lidhje. Ti vë mua xhelo kështu dhe manjake mune. Kush anë? Si e manjak? Apo kjo që thotë femër kështu e femër vish në fund e vish jam. Ajo ja fut kot po le. Le thonë ata ulin vetë. A vetëm më kop. O je në fond ashtu se nuk kanë ardhur. Edhe vjen ti që un them vëlla, që do të mbroj këtu sa e debate gjitha. Nuk do të nominoj të kështu. Si të afrojmë ty, se ka thangë këtu, edhe ti dhu jo. Jo, pas kella skena në frikë, që do ikë është ti, se unë zi ike mërët. Edhe pse kanë zjerë regullin baba. Ikë në ti, unë zdu që ti ikë është ti. Unë e di që ke shumë për që të jashtë. Unë e di që, po si është me të nominim, gjithë njërësit e tuj, se e fisi madhë, që kam respekt, do fëtojnë mu. Kush mi e fuë, për? Që arrobi jam, për arrobi thjeshtë. Të thjesht jemi të tërë, Eno. Po jo me jo se ti ke audiencë. O, Eno, s'ka lidhja audiencë. O, Eno, s'ka lidhja audiencë, Eno. S'ka lidhja audiencë, Eno. Po ka e përmendimi ti më burë. Se ti e ke shumë gjallë. Eno, a ke shpëtuar gjitha të herë? Unë s'pëbaj asë vikimin, mi me asë i gjallë që mund... Mund shpëtoj mund njëse, mund sje mund njëse kje. Jo, sa varë, vla, shumë e thjepë se e varë ti, vla. Po të e përë thëmë, po gjashtë ti. Më shte kota e kaloj. Po të jam duke i thamë... Po e pashe për e di shumë mirë ki që pramin e parë, kjo e ka parë. Pa, ju sa e pa e kuptuj atë, vuri dorën kokë. Po nuk du t'ja them këte, po pra pa dip se ka thamë babi im dur kokë. Se babi im së fasi kur ma me mund qo së unë e marë atë, se ajo ka faqe për them që ka fmi. Se e vla, tu t'kunja mund s'kam syrë, për kje di fejmë qenë të të vogën. Për te ka babi, për se unë babi njërë shumë mirë. Edhe njëse dhe tjenë kjo e di. Shtetë, janë i për tjetë, ja. Kjo e di shumë mirë që në Elbasan tre vetat dy merë me lafe. Ta marë në Elbasan atë, qa zë më thojnë mua tje, si e mua t'i këte, si e shuar. Se a shuar qyteti. Eno, do pesh pishmane, Eno, se ke po dashuron këtu brenda, Eno. Do bësh pishmane. Se bje viktim këto. Nuk po bëja viktimë nga si gjarë. Do bje viktim dhe jasaj. Po bje pra bje, po ajo mësot mu, po baj loj. Ti është mu të avarë, nëse i ka jo gjemë shumë se ty e bërë. Po jo, jo, e kuptonë. Po ka ka pete sa duqe, po ma ka thanë tese babit. Shkep se i qanë streson vetën kotë. Që nuk jeton ma, e kuptonë, ka ka pete sa duqe e në. Se ishën ka të rrungë me i gocë. Lire ke goca plot që e bërë. Po ka, pra, po pa thënë kapete, pra ka feme sa dushën, po smarojnë, po smarojnë. Po gjitha ka ndodha njërë kështë, nuk se ndodhë të tyre, ja. Kemi goca plot që e bërë njështë. As nuk i kam basi gjatë, thjesht i kam folë, i ka shprejnë djenjën, arrita ta puthja. Ku di gjanë që ka kjo? Ma shumë merë mo, se stresonë vërë. Nuk merë ma, jo, për zonë, i me pun kap koka, po. Unë su stresova nga tre vite që i majta me debate, bime, siljetar, dhe vi kjo të më zjeri lotin. Nëse mirë banë se të uqtirova. Mos nuk... Po i banë danë vetës a i... Po e pra i banë danë vetës, po edhe... Po edhe ti, edhe ti e futit qik stres mu, se si ka mund si i mërët. E këpëton, ne dy bëjmë debat tani, show, se jo debat, darket jemi buza gaz për që film këshu. Pas të e të nesmet, si jo është i me nerva, Po vini s'ka është mërzi që ati kur dolë tje për kafe, vetëm këtë gjë është mërzi që ati... E ti pëse a thashme, e ta shpegoje, për e zot, jo gjellosme. Po kjo e zgjodhi pat keqë, o ti, zgjodhi pat keqë. Unë e lidha me nominimin tim parë. Që ka limitet me ta, nuk ka si gjellë. Ka zgjodhi me ta, ka zgjodhi me ta. Ka zgjodhi me ta, ka zgjodhi me ta. Ka zgjodhi me ta, ka zgjodhi me ta. Ka zgjodhi me ta, ka zgjodhi me Dhe më thënë, ose të flasin që je mirë, je keq, je këshu. Kjo e dime që unë lafin e mirë dume, nuk duha si gjatë tjetër unë, lafin e mirë të më thotë dikush muhe. Që je qëni mirë. Po mirë t'i njëzit se t'kan dashit, kanë majtu mërë edhe... Po këte e di në pra, e kam, e di që ku shpitova me dinin, për atë zot që është darë, për shpit mamit, kam menu që edhe këtu
fal 40 ditëve sa ishim me Dinin, aq ka qenë, kam arrit krijoje të simpatin të njerëzit këtu. Po jo këtu në Prishtinë, po gjithë Kosovën, se gjithë shifet, gjithë anë edhe jashtë. Po jo, më bëjnë pyetje, ti mërzite se ky doli për kafe. Po nuk mërzitem që kam fjetë që kam lidhje me dikë edhe shumë dhe pushtë për mëzim. Jo gjeloze, po jo gjeloze. Qa do të mendoj? Do të jam gjelozo? Po jo, unë se më ba gjelozme se unë e di që ky nuk e shef në i sy. Se ky e ka dikë. Po e ka frimitet, Loreno, ka frimitet, Loreno. E kupton ne. Ai ku do vej çat te Flora pa te nesër te gjithë të tjerë. Kam mëte. Edhe me nesër ashtu kam fitin të shoqërie. Me gjithë kanë këtu. Po e diën lalë me dije kur. Kam ku do të përkritemi ne jemi një tjetër në kohë po. Po me prapo, dakord. Un vjeni natë pse e hedh këtyr kur ajo se hedh. E kuptoj se u di vetë. Të duash dikë që sa disa herë. Ne sa të kohë qam. Ka qenë dhe klevisi. Si avan ky çaj. I kam thënë, ne po pse bash kështu? Po hiqe në zorra kështu. Po Vlora? Po. Pa shmërzita. Ma rriti ma zorri lodhë. Ma rriti ma zorri lodhë. Ma zorra me hike se... Shko me shkën të dalopi, ku shkën të dalopi, që le pasqyrën, këshyrën vetën pasqyrën. Dhe shkër kërkon se ki manga se vetën. I thash, Allah. Qa ka jo më shumë se ty e bërë. Njerë, dyrë, pesërë, kjo në mbrapa, dhjetë... Kjo në qeshë, kur shikoj vidjet jashtë kjo të qeshë... Kla, ku do të mundi dorë në koko? Po e dje, pra unë e di shumë mija, ta thash ti të shtive. E këto në sata thamarova unë, qa me ndonë plaku, ti të shtive, fjallë e vërtit, ato që thashë... E në zëvaj, mos të... Po mos e pra, mos e pra... Po e dje, pra mos... Po i, mos e... Ja thash gjitha, bu... Ore, ke goca plot, ose, sa vëdit vajti këtu? Ka, u 53 e sotë, bu... Ke goca plot, ola? Po qa tha Loli, po Loli, qa tha Loli? Qa tha Loli, qa tha Loli? Vetëm ta edhe shpo shkot, më shkot rolin e... Jo, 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 e zbaj falë se unë... Jo, ti, or, jo! Ta edhe shkot poshë jetë 2 metra, djale. Po, jo, or, bu... Qa rëndësie, ka edhe po t'ishe shkot, rëndësie, ka shë... Se ki kërgon mangat se vetën, heç. Ju shkot, ma, zëmra. Po, po, e pra, kërë, unë jam me gjusë zemre, se gjusë më miku lartë, me gjusë zemre. Po, ke goca, ploqe, ka, bur. Ti e pe, erdi Loli, tha. E, qa tha Loli? Ta, ty për ty, për mua, për kiqe. A e mbasa e kishe me shaka, këton, më ka pyta dy gosa, tha, dy gosa ne, tha. O, Ena, nuk shuhet bota për gota, Ena. Jo, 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 tha me të rëtej. Peskat për lobën mua betë mirë. Jo, nuk po peskat për bëjë. Mirë për mua betë mirë. Ti se ki i dhe në sofem në auto të shumë besi ashme. Po pra, këtë i thashon, për zotë. Je dhjo facër, je i gotë. I bukur, pra, i kulturu, më si edhe që... Ti moshtë të mirë i ki. Kur delë për jashtë kima po. Po, pra, shumë mirë. O, kur deli ashtë kima po, vlo. A i thje shka, për një tjetë me atë. Gotëm dhe shka, si pa lidhë me full. A i ka jashtë. Ma shloj, ku që do t'i shumë. Po t'i shumë, po t'i shumë, po t'i shumë. Me 5 ditë herë në kalunë, në smaj homo, vë dishë pa kufi. Nuk ja bëjë anë të gjaj e ashtu, zë s'ka shumë. Një andërtohë bodë, një andërtohë kënë edhe mirë ashtu ka shkru. E kur nuk më ditë ku shra asë të ko, asë më ka kujtu kur. Pa lidhemi për me antarë, se nëjë s'ka mendojnë tani që thotë aja shu të qajun, mërzite për këte? Po jo me jo se nuk... E kam ato si. E kam se e kisha blef. E di ku e kam, o kiqe, e di ku e kam, se e kisha blef. E kisha blef që shparë, e që shparë që isha unë aty më atë, aty do t'je thuaj, duen të zbrasë e qa, po... Mu më lodhë këtu, nga gjitha i debatë që i majtë atë tre. Unë i majtë atë tre, ato. O, i kom thonë, pi ditë të sporë, o klevjes, po... Kësaj lëpë t'ja thë krytë, pi ditë të sporë, i kom thonë.